Hello, friends. Welcome back and happy Thursday. Today it's Vlogmas Day 25 and December 25. Kështu që pa humbur kohë po fillojmë edhe këtë video. We, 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 ja ku jemi edhe këtu dhe ja ku jemi edhe me mbyll dritën që shtët, ma bukur, jemi këtu dhe happy Merry Christmas, everybody. It's Christmas Day today edhe we celebrate, kështu që pa humbur kohë të shohim se si po bëjmë edhe sot. Ja ku jemi dhe ja ku jemi vendosur këtu Santa Claus, filma tani për të shikuar, edhe i kemi dhe dritat. Outside it's snowing, edhe kështu raining, sa bukur. Edhe po dojmë me ngrën mëngjes. Okej. Ja ku jemi këtu tani. Sandwichi im. Jogurti im, e kjo është mëngjesi. Një sandwich. Kështu është. Приятно, что любишь. Tell them passa. I don't. Qyteti today me 25. Ka njerëz, po është shumë, shumë vranët. It's so cloudy edhe pakës snow ka pasur. Ma. Ue, ja ku jemi këtu tek parku, edhe pse është shumë e lagt, kësaj radhe jam këtu pakës po ulëm edhe po ecim në shtëpi, kështu që të shohim se po rim pak ju tregoj ku është shumë e vranët, sot në mëngjes ishte edhe boret lehtë, vetëm sa po e lagi tokën, por nuk bëri asgjë. Po i kallzoj edhe po shkojmë pastaj në shtëpi. Shiko se si është. E vranët, e vranët, e vranët, e vranët, e vranët, e vranët, e vranët. Shumë e vranët. Shiko kjo pjesa këtu është më e vranët, edhe ajo pjesa atje është shumë e vranët dhe qyteti sot në fest, kështu që të shohim. Shiko, ja ku janë dy dhurata prezent today që do t'ja japim fëmijëve të vllaut. Dhe shiko se sa të bukura janë. Shiko ma sa pari se sa e bukur është kjo. Këtu me këtu, këtu dhe shiko sa fantastike dhuratat janë. Shumë të bukura, shumë fantastike dhe mbrenda kanë gjëra shumë të mira. Shiko, i kanë edhe këtu gjonat. Shiko sa të bukura janë. I kanë longje, kanë këtu gjona, shiko. Shumë. Këtu edhe kjo e ka këto mrena këtu, shiko se sa e bukur, sa fantastike dhe shumë, shumë gjëra të bukura të cilat do t'i jepen fëmijëve të vllaut, të janë dhuratat sot që do t'ju japim. Ja ku jam këtu dhe ja ku po du edhe këtë vit i kemi present for Christmas Day. Kemi my stocking! Unë brenda jon. Kjo është kështu të imja. Në mu këty përpara kështu. Mi këty kështu. Ma, dhe shohim. Ja, ku e kam edhe kështu. Po du me prezentu my stocking këtu. Edhe ja ku du me prezentu kështu. Ah, po një foto! Dhe ja ku është, mo! Okej, është e para kjo këtu që kom smoky, të cilët më kanë dhënë. Qyrim që kom tjetër brenda. Wow, përsëri smoky, të çipsa, të çipsi smoky, qështu. Diçka tjetër. Deodorant, me berries. Fantastik. Ah. O, shumë e bukur. Be. Ua. Ah. Fantastike, shumë super e mirë. Tjetër. Shi kjo për hand, për dur, krem për dur. Shiko sa e vogël, mini, me kamomila. Me kamomila, shiko. Oh, dhe i që tashti. Qështu, edhe qështu, aaaa! Qështu, që kjo, edhe kjo sa e bukur e mirë. And, ko halo. E madhe! Banana chips! Ooh, banana chips! Wow! Atë chips. Oh, banana chips, banana chips! Oh. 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 Banana chips. With that mother. Big. Edhe nuk kam. This is it for this year. Shiko, me stokin. Kjo, tani do t'i tregoj se krejt qa kam marrë. Unë për this year. Okay. Ja ku janë që të gjitha të cilat i kemi marrë. Ja ku është kjo, me ketchup, me strawberry flips, me kjo, krema dhe banane. Shumë, shumë, shumë të këndshme, ha? Mo, banane, banane. Ja ku janë, tani këta për largojmë, se nga nuk na një të stoki, edhe po vendosim store aty që është. Kështu që këto për largojmë. Ne kemi ndez edhe dritat këtu për të treguar se kemi fest sot këtu dhe kështu që vim edhe tek altari jon këtu, të cilët do ta kemi edhe sot lutjet dhe të për dhe ja ku është edhe qiriu që e kam marrë tek manastiri i Zvërnicit, kështu që ja ku janë. Dhe O bambino mio divino, io ti vedo in O Dio beato, tanto nino na e amato, tanto ti cosa ja e amato. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Tu scendi dalle stelle, o re dei cieli, e in una grotta e angeli. Vieni in una grotta Evangeli. O bambino mio divino, in me O Dio beato, tanto ti costo, amato. Tanto ti storia ne amato. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Ok, tani kemi edhe lutjet, prayer, kështu që ja ku është edhe sot. Ok, ja ku jam këtu edhe po du me vendos që të pjatën këtu, që i kemi vendos për Santa Claus, me vendos apet tek vendi i vet këtu. Qështu? Ok, kjo përfundoj qështu të kry. Edhe, ups, qështu karikën, bajtën. Qëtu po du me ndrejs diçka. Qështu të do llapi nalt. Qëtu po du me ndrejt qato nalt qaty. Qëtu i kam largu për mi rregullu me këtë pjesën. E largova edhe këto. Stocking tani më nuk bën. Por po marri qështët. Qështët. Po i vendosim këtu. Edhe stocking qëtu. Edhe pastaj i largojmë këtë. Këto këtu e fut këtu ma mbrenda. Qështët. Pastaj e nxjerrim këto. Ja ku i kemi vendos këto tani. Këtu në tren si qysh është gjithë edhe qëto ndoshta e largojmë pastaj edhe e vendosim kështu të shkak se Santa Claus tani më it's finish. Kështu që, edhe qëto. Edhe qëto duhet me largu, me nuk e di qa me vendos të tjetër diçka, të shohim si do t'ja bëjmë. Që të karik, oh. Edhe po fillojmë i rregullu gjërat. Apo që këto në ekivish? Ere, urime shkolla! Qyr, qyr, çfarë dhurate! Hej, qull, qull! Që tu ka këtë? Hej! Po, e kom ble. Në Shqipëri e kom ble. Aty e ka marrë. Ja ku jam këtu, edhe jam duke shiku filma, po du me ra me flejt. Vetëm po du me përfundu videon edhe po bi po flej, qysha filma, qysha gjëra këtu, të cilat me interesojnë edhe sonte nata, dita e Krishtlindjeve, kështu që po përfundon. Vetëm edhe me të 21 pak do ta kemi e pastaj po hym për New Year, por Vlogmas do të vazhdoj edhe me 21 edhe më tej, kështu që e përfundojmë videon edhe po flej. Okej, kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video që kemi bërë sot. Gjithë ju që pëlqeni video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you tomorrow with Vlogmas Day 21, 26.